Hajde një reklame, më vonë po. Vetë jam prek Nikolaj, banori i këtij vendit. U përshëndes zgjillvet për këtë tubim. Tubim bash shoqënor, vllaznor që e kem bo për këtë ullë. Inshallah don Zoti edhe ura kam u punuar me zgjillse se vonesat i kanë bo hatashme. Kjo është i urë e vetëmja që kem natë që e godi shteti i Malitëzi. Për 5 ditë të mështë në shqitë në si qytetarë Cemit, si banor Cemit i kom godit 7 ura. E në presim se e godit Malitëzi, cilin ne kem votua, presim se ne e godit një urë. Cilin je këta, dy nipat e mi, rrugojnë për këtë urë për çdo ditë, i kemën rrezik të fëmi. I kemën rrezik se kalojnë me makinë dhe nuk janë si mund tjetë e dyje. Rruga o shumë e dukë, shumë e dukë. Këtë rrugë e kem godit na. Kem bashkua nima prej bashkatletarë dhe syni, kem bashkua prej Australijet, Amerikët, Gjermanijet, kem bashkua me qina mija marka të atishme, kem bashkua me godit rrugën. Se ka godi shteti? 7 ura, qysh, ure Tërgaj, ure Zëfrel që i thomë, ure Kolmargjeks, këtë ure, ure ne Kakarriqit, ure ne Lemaj, ure ne Garanit, tonë i kem godina. Në presim këtë ure me ne godi shteti. Se në dejta shi kem godi vetë, menojmë se kanë mundësi, sa kem pana, mundësi me i godi 7, kanë mundësi këta me i godit, spaktit këtë ure. Nuk ka nëj bugjeti hatashit 150.000 evra me godi këtu. U përshëndes, gjilvet, ishala, sukses.